Menoj, është veç që përri me, me kina nevoj, me, që shme thonë, me eksperimentu shumë. I tri bëndon e dengu jën pikat për momentin, me, veç me kumë pak matë me që një loj, në regullë, është këtu për luhet një loj. Shkine vojnë, më bëjmë eksperimentu. Po dhe pedi, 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 rrish, pika që ja kena caktu vetës në regullë, i mjekëm që ato, kitë në regullë është, pedi. Po që ato po thomë se këm të pika janë momentale. Po. A për dinë që më dhëmë, që të është tripe, po, që mas dy ovë ditëve, bam, duhet një qërështu, komplet lojën në rëmë. Që të sanë, unë e vetë që do të lojën tansin me për cilë. Lojën në tansi. Po, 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 po. E qasoj më jarë një e ka pak zhogun, edhe qaq. Tarë për shumë të birë. Që më në shumë të shumë të shumë të shumë të shumë të shumë të shumë S'ke nevoj më marrë me individ, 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 individ. Kjo ashtu, kjo ashtu, janisa që është janisin, bënë analiza, kjo është ashtu, kjo është ashtu. E këqyrë baka shumë, edhe ilëshosh. Edhe ti dosh me kënë më ngotë, a kecë birë, tash po ta thëmë sinqeresh në zyë, e fëllëm para parëmet, po nuk je birë. Po në atë kalcova? E di, nuk je. S'ko të mas me fi, adin me fi, jo, jo, me zërë me zërë, se së mënë. Vesh, unë vynë me më ndonë. Nuk është puna, se unë me kënë, si dosh, unë me nuk të ryshe, po më thëj, e vetë një fjallë një shumë, së ato, bam. Perfekt, kanë. Dhe i za. Perfekt. Bam një shumë që ato. Perfekt, perfekt, perfekt. Që jam të thonë një birë është? Mësë përmene, a nërra është pizet, a një menjerë këtu, pëpërine, po dollin, të pekollë. Arsimi edhe feridja jënë fërkë, tje që atë ata kopën me fjallë, tje që atë të, po elshën e lafë. A po përton, ju me ngusë të, po si kur, fillem mirë busin, që shë, o, pe përton, qatë lojnë. Se ti e qaj personalitet, s'o të thëme kënë tjetër. Apo këpëton, unë nuk e kam që ato, unë e kam ljetë me një herë në... Mu po e di që të... Mu qa më vëllë për të në në vëllë... Shqis. Po më në asë, s'pe kënë ato e hecë, nështë më mëjnë më të një. Po, kene po me në asë, të përkëm një busë... Ma herët, nuk do me thonë... Me kënë të gjatë të më thonë, vëllë, hemë së në shqyë, në qysh e malë energjinë, në qysh ma jepë energjinë. Të do që ti kthehesh mas qëtë mendë që a duna me bo. Po. Jashtë, e le mo këtu mrena që jemi. Kështë edhe për e parë dhe për mu, edhe për ty, le si format. Po, i ngujum. Së për mëna me konceptu. Të rrë në këtë më shenë. Plus që kretë banë vërë, të tha që java dytë e treta është ma e zërshme, ja vedem. Dhe si ta kalujnë për besoj stopë. Të ka dhe e jëmë nëllë, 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 e jëmë shtyjë. Kap shamjekrën, shtysha, shtysha, mësë mërzit, mërzit që kërru kalësha. O, kërë mësë në alë vetë më lije. Kërë më ka dollë beba të për para. A të dhe, më tani me kudë, më tashu më jëmë bë njëtë, kërë më kajtë për blerën, kërë edhe për beba, më të tashu më bë njëtë, po. Gjëse si aja pjesë edhe ma mirë më kajtë? Po, në mësë e në dojë. Po, në po, në e. Që e zemë, në. Që kënë të hej, po, vlogë t'i kam kam bimë, që shumë në bonjëri. O, Allah, në mirë. Që kërë anën, po, në që t'i jënë, që më kënë mirë. Po, Allah, që më kënë mirë, bërë. Po, Allah. Ka kalëzua që ku që se kënë mirë, që ta... Që më kënë normal që më kënë, që ta shkështë që më pëgjë, që më kënë mirë. Po, Allah, bërë. Mirë, po të kuptoj që s'ka konfidu... Po të me i lovë nësë ndërbejt, apo të shkakon, ju mirë, mirë. Po të kuptoj? Po veç vakt me reflektu ki sa të dur zamër. Koni fa më abeti birë që... O në regullat më abeti. Jo, që edhe më trajnu së në kam se... A, të lutem kontrolemi. Ja, paska. Ja, mira, paska. Mësë më ka nëllë të lojë, ma. A kemi? Po. Më tha më sërë me ganin. Aja është pa i kërë për shësni, më sa më nga për vetës. Loj mama, është rekontrolë, ta më sërë me ganin. Falëndim, loj mama. Ku të që e di pa shansu, të do të pos po kom ku e qëj. Gatë, shkoj e më delë. Gjysh. O, ko shoka del me bisedu. Po du me pështu më recikën, se mësë me pështu me pështu. Ha, dore? Ti e do më pështu. Ti e me pështu këto. Po ti ke, ti ishe i lumë tërë. Ti ishtë ashtë i më dhumë bëgari. Kur dulë kjo në minim? Shka ki i lumë gra, ti shka ki lapit. Se për ofendon? Ti ke i lumë tërë kur dulë kjo në minim? Pse me pështu të ashtë? O, ani tha brava tha! Ej, bëc! O në vërë, po më i me thonë drejtë që të, se rezërë se po më vjekesh për bisit, po ma shumë kam që me dojtë Santa Selinda.
Jo, më mos vjen kesh besën e don jashtë to. Po si rrihet vet. Se ti bën e për besën. Bot. Ej, para se më bën nominim vetë, tha, mirë duhet ta kam, më ndo minu. Tash, më minu sot portokall, më tash kallë lojën. Bën mirë pas këto, që s'me të vona kam nominu. Më don ti apo? Nominun ja. Tyre mbuti. Po, pas ta nominum, apo pas ta rrua. Pet kam të nominum, që po më. O, ti smar frym pa mua djalë. Po, po. Po në shë fundin e bunarit, e shë me ty, që shka thonë ajo fundin e bunarit. A i ka vjena ju? Po, po, a i me kërë. Po, po, kush vesh pak se që këpëm një bëdë, që ka falë. Kush? Ajo të përshare qyxe. Cëla rrugë? Cëpë... A, mund... Cëtë dhe? Me parfum i paske bo... A, për që të është? Me parfum të dunës. Qyxi e te? Qyxi e Martinit? Pa, e do në kope, mirë, fa në deti, do në kope të cigarë ndorë. Shpijem shpijë ulla. Sa ka një, mu ka idhnu mu që se këmë zgjet ka një. Mu më vje keqë këmë një të najtë. Puna, për mu të ashtë. Aqë. Ti e gjoni, di e gjoni shpijë shmirë. A jam, që po thu? Ti e gjoni shpijë shmirë. Unë e shpijë pak lërga. Mo, mo, te, një dhe kuku. Për pëllë. A më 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 Pjedër. O, je do nga mirë me në gjesë, mirë me në gjesë. O, që dhe? O, ka të përgjë për një shpjë, ka përgjë të gjionë. A zemë, më kështë në mundë një shka. Sot prajmë më marke gjumë, o, zëtë. Vesh me në gjithë në kjesë, vesh me ashti pati ka të besë në në kjesë, se pashë, Allah, e të frisë. Ba kjesë, Zeza. Zeza jo, më kjesë, për të të rekse. Ka banjo. Ullë, me mu ka një gjithë për trupin. A ka? Banjo i pashë. Shka pëtën, kje, shka pëtën? Banjo i pashë. Sot njësër për burë. Vesh pati ka për du mirë. Shka pëtën, kje, vesh pati ka të besë. E modë. Ka zë zanë jo. Po kodë të bugë. Ja, ja, të modë që lamë. Besë? Si janë zanë, po omër kodë që kaqë. A ti vini një patika dhe veta. Ha? O, e do nami, veqë i ma, thafë që të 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 të. A i me venisë me veqë të më zvezën atë mija, të të ma, të kejtë qatë shumë. E, ti e sponsor, mu ka frishtesha, bëzgët. E dhe mu është sponsor. A zemaj. Mu ka frishtesha. Mu ka frishtesha, mu ka frishtesha. E, ma, ma, shpetë suarë e zvi. Unë e japi me ndemë së kolide, na te e shatë ndojna. Me ndjak të i gjujtëm një ka një. E te, o te sponsor, mu ka prish, bashkë. Me pas, gëtë. Po pos me pështu, veç me ka plos zemrë, ty se kjo i ke pështu Albën, edhe që tani ti kishe metë. Unë ishte metë, me kishte angoj. Gëmë, o te, Linda. Linda. Za i rësë pështu akur gjopi. Linda, me njësë kështu mu prek, edhe mu dosh shumë. Të i ta shtu prek, gjojnë, kitë ljoj. Këra, e ngëmë. O, ka dole ngëmë, kitë ljoj, do me thonë ishte dole në parabecë. Po, më përqëta që jam që shtu në... Unë do me thonë, të në ditë në këmë qyshë sëtë, përveç Santi edhe Dona, këtë këni posë e me dollë, në? Po, vala. Tanë, interesant. Po, që si jam, që të plesot publiku, që të plesot? A më derit shumë, që është një, jam publiku, familje, jam shumë, vesh një apjohë zemë në këtë në dushmonë, në këtë që i kamë në. Kima ka da është të pjesë. Pari, unë i të ashtë ju të kemë u kanë. O bët, pas shumë të ke meritu me dojnë. As të s'ka më të përbesu kur që e këhe që me pa uja. Një janë ka që s'fatë rasë një kalzu. Bëllë e këna ljudë, bëllë e santesh. Bëllë e këna ljudë. Oja, ku më botë të. Pasha, zotën e këve, vesh me kopër hune. Ma de ova, vesh me janë kopë, me janë guën kështët. Po. Se së dojke. Se ka klasë, ka elegantë, jo që së pëdallakia. E ka klasë elegante për shkonë të shpe. Klasë elegante për shkonë të shpe. Për zanë. Ja, së isha dojë para blerë, ose në?